Mirë se u gjej të gjithëve. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit kombëtar Klan, duke ju uruar të gjithëve një javë të mbarë. Do të fillojmë njëherë me temën e parë që kemi përgatitur për sot. Në fakt, vazhdon ende të jetë fort edhe freskët jehona e ndarjes së çmimeve Oscar dje mbrëma. Ka qenë edicioni i 90, ka qenë një jubile sigurisht i veçantë i ndarjes së çmimeve më të rëndësishme në kinema. Është zhvilluar në Dolby Theatre si zakonisht në Los Angelos me pjesëmarrjen e yjeve të kinemas botërore, cilët kanë qenë çmimet fituese, ose më saktë filmat që për kategoritë përkatëse u vlerësuan me statujën e Oscars, por gjithashtu kemi pasur edhe momente të tjera, spektakli, ceremonia në vetvete, e cila është shumë e rëndësishme, konceptohet në mënyrë të veçantë dhe mezi pritet, pa diskutim. Si u veshën të ftuarit, tapeti i kuq, parakalimi në tapetin e kuq, i cili është një tjetër temë e rëndësishme e ditës pas Oscarit, sepse është një nga gjërat që ka kuriozuar më tepër edhe që ngjall gjithmonë debate, për sa i përket shijeve dhe zgjedhjeve që kanë pasur edhe protagonistët e kësaj mbrëmjeje. Do të ftojmë 3 të ftuar pas pak në studion tonë për të komentuar gjithçka ka ndodhur dje mbrëma. Është me ne Rovena Rozhani, gazetare e specializuar pikërisht për kinema dhe filmat, dhe unë e falenderoj shumë që është me ne sot, kënaqësi e dashur. Të ftoj të ulesh, faleminderit që je këtu. Vjen Besmir Metani, prezantues, por edhe këngëtar. Mirë se erdhe Besmir. Një tjetër prezantuese, Sara Kolami, prezantuese televizive. Mirë se erdhe, bukuroshe. Kënaqësi që kam këtu, kënaqësi që jeni të gjithë këtu për të folur për një ngjarje të rëndësishme, siç është çmimet Oscar, ndarja e këtyre çmimeve një natë përpara. Besoj keni ndjekur patjetër, apo jo? E keni gvir me siguri mbrëm. U mundova. Është e vështirë të qëndrohet zgjuar gjatë Oscars, unë kam përshtypjen që as pak, apo jo? Se është diçka që përmban, ka dinamik, spektakli në vetvete është shumë interesante, shumë interesante, po zgjat shumë, domethënë, edhe ndryshimi i orës, edhe kemi edhe detyrime në mëngjes. Po, për neve. Duke munduar. Për ne në kontinentin tjetër, kontinentin e vjetër. Por që është interesante në vetvete si ceremoni, sepse ka fjalimet mrekullueshme që e bën akoma, domethënë për krah, shkon njëkohësisht mendoj unë në harmoni totale me emocionet që jep vetë ndarja e çmimeve. Fjalimet që mbas secili prej tyre, një nga momentet më të bukura të kësaj ceremonie apo të këtij show. Në crescendo shkon gjithçka. Fillon me emocionet, përgatitjen para spektaklit, momentet e para, intervistat që realizojnë ekipi që ka për detyrë të mbërthejë të gjithë VIP-at, të gjithë aktorët, regjisorët, të mbërthejë në pika të ndryshme që nga momenti limuzinës deri brenda në skenë, dhe pastaj sigurisht spektakli takon skenës dhe rritet minut pas minuti. Ne kemi përgatitur materialin e parë, i cili na sjell edhe një herë vëmendje gjithçka ka ndodhur dje mbrëma, çmimet që janë ndarë, cilët kanë qenë filmat fitues dhe protagonistët e tyre. Shohim insertin dhe kthehemi në studio. Mes triumfit dhe zhgënjimit, emocioneve dhe shkëlqimit të projektorëve dhe bliceve të fotografive, në paradën e veshjeve më shik dhe glamur, u mbajt mbrëmjen e shkuar në Dolby Theatre në Los Angelos, mbrëmja më e rëndësishme e vitit në Hollywood, ceremonia e ndarjes së çmimeve Oscar. Një mbrëmje plot shkëlqim, startuar fillimisht me të shumëpriturin tapetin e kuq, për të vijuar me një mbrëmje gala, ky edicion jubile për të 90 vjet vlerësoi prodhimet më të mira kinematografike. Ashtu siç edhe ishte njoftuar, komediani i njohur amerikan Jimmy Kimmel moderoi edhe këtë vit me zbatutash të njëpasnjëshme mbrëmjen magjike të çmimeve Oscar, duke dhuruar një spektakël të jashtëzakonshëm që kulmoi me monologun e tij dhe me qëndrimin krah lëvizjeve Me Too dhe Time Up kundër sjelljeve abuzive. Shpresoj që të dëgjoni gjatë natës fjalimet për nismat si Time's Up, Me Too dhe Never Again. Ashtu siç është edhe traditë në Oscar për krah moderatorit Kimmel, u ngjitën në skenën e Dolby Theatre për të nominuar dhe dorëzuar trofet e kolegëve të tyre dhe mjaft yje të tjerë të Hollywoodit. And the Oscar goes to... And the Oscar goes to... The Oscar goes to... Por cilët ishin triumfatorët e kësaj mbrëmjeje? Akademia e Oscarëve këtë vit vendosi që Shape of Water të ishte filmi më i mirë,
një film që flet për dashurinë e një pastruese që punon në një ndërtesë sekrete të qeverisë amerikane me një krijesë të krijuar në laborator, e cila jeton në ujë. Pastruesja, e cila është memece, krijon një lidhje të fortë ndjenjash me këtë krijesë, duke i hapur rrugën një aventure fantastike. Ky film, i frymëzuar nga një dashuri e mbushur plot fantazi, arriti të shkëlqejë mbrëmjen e djeshme duke marrë plot 4 statuja të arta nga kategoritë ku ishin nominuar, si filmi më i mirë, regjia më e mirë, kënga origjinale më e mirë dhe dizajni më i mirë i produksionit. The Shape of Water. Guillermo del Toro and J. Miles Dale produces. Ndërkohë çmimin e aktorit më të mirë e fitoi Gary Oldman për interpretimin e tij në Darkest Hour, ku luan rolin e Winston Churchill, për të cilin shumë kritik e kanë cilësuar atë si një nga rolet më të mira të karrierës së tij. And the winner is Gary Oldman. This is the first Oscar and second nomination for Gary. Ndërsa aktoria më e mirë u shpall Frances McDormand në filmin 3 Billboards Outside Ebbing, Missouri, ku luan në rolin e një nëne që jep me qerat 3 postera për të tërhequr vëmendjen për vrasjen e pasgjitur të vajzës së saj. And the Oscar goes to Frances McDormand. Aktorët më të mirë jo protagonist u shpallën Sam Rockwell, Sam Rockwell. dhe Alison Janney në filmin biografik amerikan I, Tonya. Allison Janney. for This is the first Oscar and nomination. Me çmimin për regjisorin më të mirë ka qenë gjithashtu një ndër kategoritë më të diskutuara këtë vit për shkak se sondazhet e ndryshme nxjerrin fitues të ndryshëm. Guillermo del Toro, regjisori The Shape of Water, ngriti kupën e kësaj kategorie duke arritur një sukses shumë të madh në karrierën e tij. Batutat dhe humori i Holt i shtuan mbrëmjes, veçantinë dhe bukurinë që meritonte në çdo aspekt. Kush do të mbajë fjalimin më të shkurtër sonte, do të shkojë në shtëpi me Johnny, thuaj se çfarë do të fitojë. Një mbrëmje magjike mes të ftuarve të famshëm, triumfit dhe shkëlqimit të yjeve hollywoodian, edicionin 90 i ndarjes së çmimeve më të rëndësishme kinematografike botërore, është ndjekur dhe komentuar prej miliona admiruesish kudo në botë. Ky ishte materiali, një mbrëmje e bukur, cila ishte përshtypja juaj e parë? Si mund ta përshkruani, si e keni përjetuar dje, sa ju ka shijuar, ishte në lartësinë e ceremonive të tjera, apo ishte pak më i qetë, nuk ishte ndonjë surprizë të jashtëzakonshme, në pritshmëritë ndoshta ishin si gjithmonë të mëdha, apo ishte aty? Ishte më dashtore. Ishte shumë e bukur, domethënë gjithë ata aktorët e ke parasysh që mblodhen në një vend, vetëm kjo të mbush emocion, sepse janë njerëz të arritur që kanë luftuar gjithë jetën për diçka kaq të bukur. E ti mbledhësh gjithë ata në një vend është domethënë arritje. Sigurisht kur flitet edhe për filma, domethënë Shape of Water, unë personalisht nuk e kam parë, sepse nuk ka rastisur, por kam dëgjuar shumë njerëz që e kanë parë dhe është një film që të prek në mënyra të ndryshme, domethënë, sepse disa njerëz më thanë që është thjesht një film romantik, po tani domethënë që dëgjoj komente të tjera që pra dashuria është tema kryesore apo jo? Dashuria. Po, në mënyrë të ndryshme, edhe është shka shumë e bukur. Varet se si e koncepto, për shumë personalisht kur e kam parë si film, duket si një nga këto historitë amerikane të postmodernizmit, sepse nuk bëhet fjalë për vitet e fundit, bëhet fjalë kur makinat ishin akoma në ato format e veta të çuditshme, vitet 60-70, ndoshta diçka edhe më herët, në vitet 50 nuk më kujtohet fiks, dhe tregohet një histori shumë interesante dashurie midis një vajze e cila ishte pak e ngujuar nga realiteti e ku jetonte për faktin e vetëm sepse ishte edhe me mece. Dhe kishte nuk fliste dhe vetëm i shok që ishte një person me cilin ndante gjithçka. Historitë e dhimbshme të dashurisë midis njëri tjetrit që nuk gjeni një person as njëri dhe as tjetri. Nga ana tjetër bëhet fjalë pra pikërisht kur në ambientin e punës së saj që bëhet fjalë për një nga vendet ku studioheshin zbulimet e reja, siç ishte edhe rasti
amfibit doja ta quaj, sepse ishte një qenie e cila jetohet në ujë. Ishte kapur dhe ishte futur për të observuar, për të kuptuar çfarë fuqish kishte. Dhe vajza ishte e vetmja e cila në të gjithë dhunën që ushtronin mbi të, ishte e vetmja e cila ndante ushqimin e drekës me personin. Pra filloi ta ushqente me vezë, sepse ishte ushqimi i cila ajo merrte me vete. Dhe aty filluan të rrezikonin. Në momentin që kuptuan që donin ta vrisnin, sepse donin të kryenin operacione për të kuptuar se si funksiononte organizmi, në atë moment e gjithë shoqëria e saj për 2-3 vetash filluan të reagonin për të marrë trupin, pra për ta sjellë dhe e fusin në shtëpinë e tyre, që ishte një shtëpi shumë modeste, dhe nga që qenia jetonte vetëm në ujë, u detyruan deri në atë pikë që kur herën e parë kur kuptuan që kishin rënë dashuri me njëri tjetrin, të përmbyste të gjithë dhomën, që të mbushe me ujë dhe që të mund të kryenin dashuri me njëri tjetrin. Më ishte shumë e çuditshme me disë kësaj qenie. Po pastaj ka edhe ca skena që janë pak humoristike, sepse momentin e parë që kanë çuar në shtëpi për shembull, ai ishte mësuar që të hante qenie të tjera. Dhe për shumë, vajza në shtëpi mbante disa mace dhe gjen macet e ngrëna që mungonin në shtëpi. Domethënë, është film shumë interesant në vetvete, po që varet në cilin koncept do ta kuptosh. Personalisht për mua bëhet fjalë për Amerikën asaj kohe, e cila për shkak studimeve të shumta që dilnin, për shkak të luftës me Rusisë që kishin gjatë gjithë kohës, sepse edhe aty në film tregohet në fakt, cili nga ata do zbulonte më shumë mbi këtë qenie. Pra unë në këtë aspekt kam parë më shumë si në aspektin historik të marrëdhënieve të luftës ftohtë që kishte Amerika me Rusin, përveç se pjesa pra kur është dhe pjesa e dashurisë deri në fund që vajza kthehet në amfibe sepse ishte vetëm mënyrë që mund të jetonte, e shpëton nga vrasja. Rovena, edhe ti ke ndjekur filmin apo jo? Patjetër, në fakt ajo që ke të njëjtën perspektivë për të? Është një ndërthurje e prallës me realitetin. Edhe pikërisht për këtë arsye, sepse është shumë e vështirë të mbash nivelin e prallës që është një botë tjetër irreale, përgjithsisht të menduar për një moshë tjetër, jo për të rriturit, për ta sjellë kaq serioze, kaq të drejtë për drejtë, jo si një histori princeshash, pra në një formë krejt të ndryshme, është pikërisht kjo mënyrë që ka zgjedhur regjizori që ka ngritur filmin në piedestal, ka ngritur dhe vetë regjizorin dhe është kjo, si thua, që ka dhënë të gjithë vullën e suksesit. Një ngërshetim midis elementeve të prallës dhe elementeve të realitetit, sigurisht që ngre një histori dashurie, dhe ka bërë gjithë shka pastaj me komponentet e vetë. Dhe nëse vjen në formën e prallës, atëherë duhet të ketë një happy end, kam përshtypjen në fund filmi, apo jo? E ka, në formën e vetë ka një happy end, por që të mos e zbulojmë të gjithë sekretin e filmit. Kur e themi këtë pjesë... Besoj kurioziteti është në majtë më të larta me këtë film. Gjëja më e bukur është sa herë që shtillohet një sinops, qoftë gjatë, qoftë shkurt, nuk duhet haruar që interpretimi, efektet, muzika, skenat, momentet janë të patregueshme. Domethënë nuk e konsumojnë pak ngjarjen, etapat se si zhvillohet, por nuk konsumojnë ndjesinë dhe emocionin që ti merr nga filmi. Kështu që në këtë rast nuk e kemi zbërthyer të gjithë historinë, por që ju besoj keni pas parë një pjesë të mirë të filmave apo jo? Personalisht Baby Driver, nuk e di nëse ka parë. Baby Driver. Ka muzikën e zakonisht të bukur dhe faktikisht e ka merituar çmimin për miksimin më të mirë që i kanë për muzikës, sepse mënyra se si nuk e din historinë. Por muzika më të mirë në fakt e fitoi po ky film apo jo? Shej po futur më duket? Jo, muzika më të mirë ka miksim më të mirë muzikor ka Baby Driver nëse nuk ngatrohem. Më të mirë diun që e morën edhe për këngën origjinale më të mirë. Jo, kënga është miksimi më i mirë i këngëve që është. Kanë marrë këngët më të mirë. Po sepse bëhet fjalë për një djalë i cili i apasionuar muzikën për shkak se kishte një zhurmë në kokë dhe që kryejm vjedhje se si gjithë filmat e tjera. Është i talentuar domethënë edhe për sa i talentuar dhe pjesa e muzikës edhe i makinës. Këto ishin të dyja dhe për shkak të një zhurme që ka në kokë, mikson kaseta të ndryshme dhe kaseta më e shenjtë ishte zëri të ëmës kur ishte shumë i vogël sepse nuk i kishte më prindrit. Dhe ndërto, domethënë muzika shihet si diçka e shenjtë sepse ndërkohë që kryente çdo gjë, si të ngjiste makinën apo edhe në biseda të ndryshme, i mundon të lexonte njerëz vetëm nga goja për të kuptuar pra gjithçka sepse zhurma në kokë nuk e lejonte kur të dëgjonte. Edhe kjo është me happy ending, ëh, gjithë filmat me happy ending. Mirë, çmimin e regjizorit më të mirë, besoj kemi planet, sërish Guillermo del Toro apo jo? Është regjizori i këtij filmi, vin sërish planet, i merituar apo jo, me gjithë Oscarat që mori mbrëm. Ka marrë 4 statuja ky film dje. Ky është çmimi artistik i tij, pastaj mos gaboj të tjerët janë kryesisht teknik, por që nuk e ulën as pak vlerat, janë mbeten në statuja Oscari. Dhe nëse nuk gaboj, është regjizori i 4 meksikan që merr Oscarin brenda 5 viteve të fundit. Kështu që ka rënë goxha në sy, edhe fjalimi i tij sigurisht ka qenë
prekës, po pjesë tjetër Dhe risolli çështjen e emigracionit, apo jo? Sigurisht. Në Bashkuarat Amerikës në fjalimin e tij. Një nga momentet pikante, le të themi, të fjalimeve të mbrëmshme. Sigurisht, secili çdo artist sjell edhe pjesën e vetë, sjell edhe kredon e vetë, shtresën që përfaqëson, gjithçka, sekundër do ta kemi pas edhe tek aktoria e filmit Tre tabelave, do ta them më shkurt në shqip, sepse është një titull shumë i gjatë dhe të mos i rëmbejmë minutat. Ajo që më bëri përshtypje në këtë Oscar është që kemi një shpërndarje pothuajse të drejtë të çmimeve dhe nuk mund të themi se ka filma të pakënaqur, të paktën ato që kandiduan, sepse është histori tjetër kush nuk mori nominime në Oscar dhe përgjithsisht pothuajse të gjithë kanë marrë më pak se gjysmën e nominimeve kanë arritur ta konvertojnë në çmime. Madje Dunkirk mund të them që është shumë e nderuar edhe se Three Billboards për sa i përket nominimeve të konvertuara në statuja. E qartë. E shohim edhe momentin e shpalljes së aktores më të mirë, pikërisht të Frances McDormand. Ja tek e kemi me një fjalim e cila i detyroi të ngrinte në këmbë të gjitha gratë e nominuara këtë edicion të Oscarëve. Ngriu i thot Meryl Streep, po ngritet ti do të të gjitha. Shiko, ku ka më bukur se sa portojnë njëri tjetrin, sepse të vjen momentet që të gjithë fokusojnë te ty, edhe ata prapë ndajnë atë moment me të tjerët, dhe besoj që nuk ka më bukur se kaq. Ja, vazhdojmë e dëgjojmë. Okay, look around, everybody. Look around, ladies and gentlemen, because we all have stories to tell and projects we need finance. Don't talk to us about it at the parties tonight. Invite us into your office in a couple days, or you can come to ours, whichever suits you best, and we'll tell you all about them. I have 2 words to leave with you tonight, ladies and gentlemen. Inclusion rider. Ishte fjalim i bukur, sigurisht që vlerëson shumë punën e kolegeve të veta, patjetër, ringredh ato në të njëjtin pjedestal në cilin ishte vetë, duke ngritur në këmbë dhe duke vlerësuar edhe një herë dhe vënë edhe një herë në qendër të vëmendjes të gjithë punën e aktorëve, të cilat gjithashtu janë nominuar dje mbrëmë. Tërheq vëmendjen që secila prej tyre ka një histori, secila prej tyre ka projekte të bukura të cilat kanë nevojë për financime, kështu që mos e zaroni këtë temë, thoshte për producentët e kishte fjalën, thjesht në partin pas Oscars, por na kërkoni takime, ju vim në zyra ose e janë në zyrat tona për të folur më gjatë për projektet që kemi vërtetuar, sepse kemi potencial. Të fjalën e fundit e ka shumë sekret, sepse domethënë e zbërthen më pas, i referohet kontratave ku duhet të ketë shumë diversitet. Po, sepse ky është një moment i cili kam përshtypjen që s'ka pasur shumë shpjegime më pas, kështu që nëse ti e ke informacion, le ta shpjegojmë. Ajo thot, kam edhe 2 fjalë, do ta mbyll vetëm me 2 fjalë, thot këtë fjalim, inclusion rider. Çfarë do të thonë inclusion rider? Është një klauzol në kontratat ku duhet të përfshihet, të ketë një diversitet për sa i përket aktorëve femra, aktorëve meshkuj dhe gjithë shtresave të tjera që duhet përfaqësohen. Edhe më saktë kanë kërkuar më tej këtë shpjegim St. Francis, sepse në media ajo tashmë është si shenjtoria Francis për vetë gjestin që bëri, uli statujën e Oscarit që i ka mbledhur të gjithë atje, uli në tokë të këmbët e saj dhe kërkoi që të gjithë të ngrihen në këmbë për të vënë shumë të tepër në pa atë që 2 kauzat e tjera pro-femërore në fakt u shfaqën në tapetet e kuqe të eventeve të tjera, por që munguan në fustanet e zeza apo të bardha të këtij tapeti këtu dhe si duket ishte ky moment. Realisht media ka cilësuar një kauzë tjetër për të gjitha yjet e Hollywoodit, edhe për të gjithë yjet, domethënë burra dhe gra. Nuk u çel një kauzë, është reflektimi i periudhës së parë pas skandalit të Weinstein, kështu që duhet thënë se Hollywoodi thot kritika e huaj jo, unë thot kritika e huaj, për herë të parë mban një Oscar që përshkon drejt një ndryshimi të madh. Po, kur thash për kauzën tjetër, kisha për inclusion rider, për ta shpjeguar. U hap një temë tjetër, domethënë u çel një lëvizje tjetër, e cila pas fjalimit të aktores më të mirë që mori kupën, dje pati jehon edhe në media. Në Twitter pati shumë aktore të tjera të cilat e përqafuan dhe thanë, ne jemi me ty dhe jemi për inclusion rider. Që nga pra kjo klauzol në kontratat që lidhin këto aktore të mëdha, të cilat e kanë mundësin të vendosin kushte në momentin që lidhin një kontrat, dhe kjo klauzol pra parashikon që pjesa tjetër e aktorëve, sepse problemi që nga dhe që ka shkruar edhe në një nga fjalimet TED, të cilat edhe këtu është marrë sfundu edhe kësaj aktoreje,
nëse ka 40 aktorë të cilët janë pjesë të një kasit të filmit dhe 10 prej tyre janë vetëm ata janë aktorët kryesorë, me së cilëve ndodh historia, 30 të tjerët janë aktorë episodik, aktorë jo relevant në ngjarjen e filmit. Dhe thot pikërisht ato 30 të tjerë duhet të jenë më të diversifikuar si karaktere, duhet të jenë më shumë gra, më shumë homoseksual, të komunitetit LGBT, duhet të ketë më shumë njerëz me aftësi të kufizuara, më shumë njerëz me ngjyrë. Pra, të jetë realiteti të vi ashtu siç është në të vërtetë. Pra, edhe në film realiteti që na rrethon të jetë i njëjtë si në jetën reale. Pra këtë kushdo, këtë përfaqësim të botës reale në filma duhet ta vendosin vetë aktorët të cilët e kanë këtë fuqi. Aktorët dhe aktorët me këtë klauzol në kontratë të cilën e zgjedhin ata dhe e vendosin. Sigurisht, po kjo sjell është vijime gjithë e sajtë, më dhe në shmënyra se si zgjerohet. Mos harroni që kemi vitin e kaluar një Oscar, pse kaq i bardhë, nuk ka më shumë nominime për aktorët me ngjyrë, etj. Si thua, kanë filluar nga pak krisjet, ndryshimet, domethënë ngjyrat kanë filluar të lëvizin, të thuhen. Dhe kjo është arsye. Po ngadalë, ndryshimet e mëdha ngadalë ndodhin. Vën nga një vinë në rërë, si thot Del Toro, dhe pastaj kur ne na kërkohet që ta bëjmë shumë të fortë atë vijë, që të jetë dukshme dhe lexueshme nga gjithë ne, do ta vijojmë që ta bëjmë. Rënia e Weinsteinit edhe mungesa edhe e njërit prej aktorëve, mos gaboj, Casey Affleck, pikërisht sepse ishte akuzuar për ngacmime seksuale dhe nuk dha i çmimin, por e dhan 2 aktorë të tjera, e shumë ndryshime të tjera sigurisht që diktojnë ose të regojnë një rrugë të re të Hollywoodit edhe të Oscarit. Tani sa do të shkoj, si do të shkoj, këtë do të tregoj ardhmja është një industri e tërë, nuk e diktojmë dot ne. Momenti i St. Francis është momenti që sipas medjave ka zgjuar pak mbrëmjen e Oscarit, sepse si duket ka pasur ca momente monotonie dhe rutine në prezantim, por ai momenti ka qenë pikërisht pika e fortë, kulminante dhe crescendo. Aktori më i mirë, Gary Oldman, aktori më i mirë i zgjedhur në Oscars 2018, në interpretimin e tij të personazhit të Winston Churchill, pikërisht në filmin Darkest Hour, ora më e errët apo jo? Po këtë film e keni parë? Nuk ishte si ndodhte ndryshe. Domethënë edhe nëse i analizon edhe kandidaturat e tjera dhe nëse di pak historinë e dhënies së statujave Oscar, apo kupton pak mentalitetin, kjo është pika ku nuk ka ndryshuar. Të interpretosh një figurë historike, të vendosë të mirë në kontekst historik, sa më madhe të jetë ajo figurë, aq më shumë ke shanse që ti të fitosh një Oscar. Sigurisht interpretimi, plastika, sakrificat për realizimin e rolit luajnë jashtëzakonisht rol. Mund të themi, përmendim këtu kemi komentuar bashkë Lincoln, mos gaboj, që e kemi madje ka pasur debate në panel që pse duhet jetë Daniel Day-Lewis me Lincoln dhe unë kam qenë fan se pikërisht e kësaj pjese, sepse rolet historike dhe filmat historik, sado që bëhen në ndërthurje të gjinive, kemi filmin horror me pak satir, kemi i realen me realen, filmat realist, prap ato ka një fuqi, ka një magji më vete në Hollywood dhe përgjithsisht pushtojnë çmimet. Po të shohësh edhe Dunkirk nga 8 nominime ka arritur që të kthej 4 statuja Oscars, edhe kjo është pikërisht përsëri nga lufta e dytë botërore, është përsëri një temë historike. Kthehemi pak tek ceremonia dhe një herë, ndalim tek prezantimi. Besmir, ka qenë hera e dytë që Jimmy Kimmel ka përshtypjen zgjidhje ta prezantoj Oscars, një aktor humori, ndërkohë edhe që ka një show në vet. Si të duk? Po personalisht mendoj që është, siç e tha dhe Sara në fillim, mbeten pro asaj, mbetet një show jashtëzakonisht shumë madhështor. Për te kostove irreale do doja thoja për ato çfarë imagjinojmë ne, sepse po flasim për një tapet i cili ka kushtuar 400.000 euro, plus minus, $400.000 nëse nuk ngatroj, dhe imagjinohet çfarë ndodh pastaj me pjesën e tjetër nëse vetëm tapeti kushton aq. Domethënë, çdo element dhe çdo detaj ka suksesin e vet. Pastaj Amerika ka një gjë shumë të mirë, që të mund të masish fuqinë e çdo njeriu për publikun. Dhe kjo është në kohë reale. Pra, nëse Jimmy është sot, do thotë që vitin e kaluar ka qenë në atë lartësi, ka patur atë masa audiencë, e cila e bën ta rikthejnë aty. Paktën neve dim se si funksionojnë përgjithësi televizionet amerikane dhe me matin e audiencës. Pra nuk ka të bëj se sa i mirë dhe i bukurie, po ka të bëj se sa audiencë përfiton gjë e cila përkthehen trendet e ne. Besoj se e ka patur, edhe thash për mua nuk e di, betet e pa imagjinueshme, madje shpesh se kam menduruar ndonjëherë sikur të isha aty. Më duket pak e vështirë dhe shumë e largët. Jashtëzakonisht. Po bukur, gjithmonë humori. Po flasim për 30-40 milion. E kuptoj, po kanë fjalën fakti që zgjidhet një aktor humori gjithashtu, është një element më shumë edhe duket sikur jep më tepër. Është batuta kam përshtypjen, kjo është e gjitha që e bën. Sigurisht sepse nga humori nëse vetë thon diçka dhe
sa pikante ti e, do më thënë tjetëri pranon më kollaj, sepse ka kapur nga tematikat nga më të ndryshme. Sigurisht. Mirë, do të flasim pak për veshjet e kësaj ceremonie, e këtij eventi, pra të këtij viti, po e kemi Sarën kompetente, që do na i komentoj. Ne, përpara se të vim tek inserti që kemi përgatitur, është aktoreja Rita Moreno, 86 vjeçare, me që jemi tek veshjet, e cila kishte riveshur fustanin e saj me të cilin është shfaqur në të njëjtën ceremoni në vitin 1962. Ja tek e kemi të njëjtën aktore, në të majt bardhëzi jemi në 62-shin, dhe në të djathtë është aktoreja sot 86 vjeç me të njëjtin fustan. Çfarë guxim? Çfarë guxim dhe bravo i qoftë që shikosi e vesh të njëjtin fustan pa ndryshuar asnjë masë asnjë gjë, dhe që duket për mrekulli, apo jo? Është një nga të veshjet. Pasur një sfilat zonjave në mosh, aktore vetëm dhe sigurisht të cilat kanë shkëlqyer dje mbrëmë, apo jo? Po, sigurisht. Më pëlqeu shumë të pjesa e ngjyrave, që pam disa ngjyra shumë të bukura edhe nuk ekziston titulli i veshur më keq, nuk ekziston. Domethënë ishin shumë pak ato që me thonë se janë veshur më keq, sepse janë ekstravagante pak në mënyrë pak më të çuditshme. Ngjyra e floririt edhe të argjendit që ka mbizotëruar, domethënë mbi detaje, gjithë veshja, Jennifer Lawrence që ka qenë domethënë gjithë veshja, ngjyrë argjend flori, që është diçka ekstravagante, po është shumë e bukur. Le të shohim insertin që kemi përgatitur ne, të na i përmbledhë dhe të na i kujtojë edhe një herë veshjet e protagonistëve dhe më pas vazhdojmë me komentet për veshjet ndoshta më në detaje. Shohim materialin. Kujtuam baka shumë veshjet, në të djathtë kishim edhe cilët ishin stilistët për gatës, cila ishte veshja që të pëlqeu ty më shumë, Sara? Margot Robbie. Ishte një fustan i bardhë, me shumë elegante, domethënë nuk ishte ekspozuar pothuajse asgjë, po ishte aq e bukur me disa ishte i bardhë këtu, edhe disa detaje, domethënë mëngët ishin disa litar floriri argjendi që bjenin. Edhe ishte diçka shumë ekstravagante në njëjtën kohë, po është shumë elegante gjithashtu. Ishte shumë e bukur. Ishte gjë ajo veshja e Chanelit, më duket apo jo? Duket ishte sigur, më duket mua. Ishte po, ishte shumë e veçantë. Ishte shumë e veçantë. Qoftë se flasim për të njëjtën, se ndoshta ka pasur disa veshje të bardha, të cilat kanë spikatur. Jane Fonda gjithashtu, apo jo, kishte fustan të bukur. Po. Pastaj cila tjetër më pëlqeu? Një aktor e Lupita, Lupita, si jam baj mëndi. Lupita Nyong'o. Është një nga aktorë më të talentuar, domethënë që është spikatur, sidomos vitet e fundit, që është aktore me ngjyrë, është shumë e bukur edhe ka shumë trup të bukur, i kishte veshur një fustan pas trupit, ngjyrë floriri argjendi, që është një fustan ekstravagant, po e ka saportuar, ishte dashuri komplet. A ka një kod veshje tapeti kuq në Oscars? Të cilët i referohen aktorët përpara se zgjedhin veshjen e tyre? Zakonisht tapetin e kuq janë duke munduar të spikaten sa më shumë, që është më së normale, domethënë, sepse prandaj dhe shpesh shikojmë disa gjëra që janë pak më ekstravagante. Këtë vit nuk kemi parë diçka të tillë, shik patjetër, domethënë, të gjitha në mënyrën e vet, që kemi pa me dhe Emma Stone me kostum, me ngjyrë, me prerje. Ishte me pantallona, më duket apo jo? Po ishte një prerje shumë e thellë, po ishte shumë e bukur, edhe Emma Stone e saporton totalisht.
Fustanet e kuqe, sigurisht. Ishin shumë të bukura. Jaku është, domethënë, shikojmë tani fustanet e Lupitës. Ja, Lupita. Edhe Zendaya është e cila ka veshur, është spikatur sepse është, më duket e vetmja që ka veshur një fustan kaf, i cili ishte veror, material veror. Nëse ti do ishe në atë parad, çfarë do kishe zgjedhur ti? Ngjyrë të kuqe. Të kuqen? Po. Ngjyrë të kuqe, besoj. Pse të kuqe? Besoj, jam bjonde, jam e bardhë, është diçka që shkon me lëkurën time, po e kuqe është një ngjyrë, nuk e di, shumë ngjyrë pozitive, ngjyrë pasionit, dhe besoj si natë Oscars, është natë pasionit, domethënë. Besmir, po ti apo papion? Personalisht papion, kostumi i zi është mbetet për mua klasik dhe jashtëzakonisht shumë i bukur. Nuk dua ta ngatroj me Oscarin gjithsesi me Music Awardsin sepse aty bëhet nami. Dhe aty mund të shohësh çuditëra. Sigurisht, tjetër stil. Kurse këtu jemi disi më serioz, atmosfera. Tapeti kuq për tapet kuq, por këtu është tapeti kuq, do doja të thoja me rregulla deri diku. Ndoshta jo të vendosura nga producentët, por ndoshta sepse nuk ta lejon kjo lloj shfaqje të bësh ato skena që neve zakonisht shohim tek artistët e këngëtarët që dalin me çuditëra ekstravaganta ose në këto after party që po, duhet të respektosh eventin. Kodi sigurisht të Oscar në vetvete që është totalisht tjetër shumë diferente. Moshë 86 vjeç besoj se domethënë nga që kemi një miksim jashtëzakonisht shumë të madh midis edhe moshave, ndodh që të jetë pak më e respektuar si eveniment. Ama ka një kohë, veçja duhet të jetë glamur, patjetër, elegante, përderisa edhe vetë gazetarët që realizojnë intervistat aty dhe ata janë të veshur me të njëjtin kod veshje. Mua më përshtypjen të gjithë me fustane shumë elegant. Po se çdo gjë ka të bëjë me respektin që kanë ndaj eventit, domethënë si event është madhështor, siç thash, domethënë që mbledh gjithë këta njerëz të suksesshëm, edhe është respekt që tregojnë me veshjen e tyre ndaj eventit. Dhe duhet të them që është dhe parade e stilistëve. Sigurisht, domethënë zgjidhen stilistët, zgjidhen modelet, paramendohet, gjithçka është edhe zgjidhja sigurisht gjykohet nga kritika. Me muaj para. Pastaj pjesa tjetër... Mendoni që u përcaktua ndonjë tendencë nga parakalimi i djeshëm, sepse influencojnë edhe argjend. Ngjyra e floririt e argjendit. Jo vetëm si detaje, se detajet domethënë janë minimaliste, por gjithë fustane. Ishte diçka që nuk e prisje, sepse është diçka shumë ekstravagante. Por ishte një tendenca e djeshme. Që me siguri do ndjehet edhe më pas në modë dhe në krimet e afërta. Mirë, kemi mbritur në fund, sepse është të flasësh për Oscarin tani do duhej shumë të përkon, do shta po të ndalonim tek shumë filmat të tjerë, po zgjodhëm kryesisht ata më të parët, le temi, filmin më të rëndësishëm i cili u vlerësua me disa statuja, po kështu edhe për dy aktorët më të mirë. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu, ishte kënaqësi që pata, edhe shumë suksese në punën tuaj gjithmonë të mirë pritur. Mirë, ne kemi publicitet, takomi pas pak.